Kaloj pak tek historia. Do ta nisim nga një status, ja ku jemi Skënderbeu, nuk ka nevojë për mitizim, as për zmadhim, as ta shëmtosh duke thënë se han të një vit, siç pas ka thënë një dava historiani. Skënderbeu ka qenë ikon politike ushtarake e Ballkanit në vitin 1400, ka luftuar kundër armiqve të atëhershëm të vendit tonë dhe e ka zënë vet vendin brillant në histori. Sot duhet thjesht të zbardhim të vërtetën, asgjë më tepër, dhe në kuadër dhe të këtij statusi ka nisur një cikël shumë interesant. Kam disa foto të emisionit që zhvillon tashmë këtu në familjen tonë, në NTV Televizion, ku fton historian njerëz të cilët kanë studiuar për epoka të caktuara, le të themi për të dokumentuar, sepse e thash që në hyrje, media është një dokument dhe ju e dini sepse keni formim në drejtësi. Një artikull gazete është një dokument që i vlen një gjykate, që i vlen një prokurori, kështu që edhe ne ndikojmë në mënyrën tonë. Nuk ka rëndësi se sa është masa dhe se sa e do masa historinë, por mbetet vlerë, le të themi, sepse ja kam marrë disa momente nga emisioni, nuk e di bëhet fjalë për cilin historian. Ky është historian i nderuar, miku im, zoti Hasan Bello. Zoti Hasan Bello, i cili ka folur për disa çështje. Për Esat Pashtoptani, mm-hmm. për Hasan Prishtinën, për Çamët, mm-hmm. dhe për marrëdhëniet e Ahmet Zogut me Pashiçin. Mm-hmm. Ajo çështje e famshme, shiti, po, si shiti, bëri marrëveshjes. Po, që është diskutuar shumë gjatë. Edhe statusin e Skënderbeut e nxora për të thënë që është një iniciativë e bukur për mendimin tim, edhe të uroj suksese në këtë rrugtim. Edhe realisht është dalim tek ajo që them ndonjëherë gjithmonë që dëgjose media është edhe vlerë, edhe kur sheh disa dokumentar të mirë që kanë që bazojnë në burime të mira, kur sheh disa explorer të mirë dhe kur sheh disa emisione që kanë ekspert mirëfill që vinë me dokumenta, dhe realisht është zëre se ke lexuar një libër, por që e ke marrë në mënyrë më të thjeshtë, më të bukur. Dhe pastaj është çështje kush do e sheh, kush nuk do nuk e sheh, është çështje personale gjithçka. Si ka nisur ky rrugtim? Edhe çfarë pritet të shohim për te historisë, sepse kemi bërë edhe një bisedë për te kamerave. A shiko ky rrugtim? Mhm. Nëse mund të quhet rrugtim. Po, është rrugtim. I nisur në mënyrë krejt spontane. Mhm. Pra duke thënë që ne këto bisedat për histori i bëjmë si i bëjmë në tavolinë. Po, pse mos ti ulemi aty dhe sjellim, analizojmë histori të ndryshme, diku kemi drejt, diku s'kemi drejt, ose kënaqim ose ngushëllojmë veten. Dhe ishte ideja që ta marrim këtë bisedën e tavolinës kafes dhe ta transferojmë në ekran. Mm-hmm. Pra për të thënë disa gjëra të cilat jo që s'janë thënë, se edhe mund t'jenë thënë, por për t'i thënë në mënyrën tonë, në atë interpretimin që mendojmë ne se është i përshtatshëm. Dhe çfarë kam ndërmend? Kam pasur ndërmend ka një libër Atze Flumi thotë histori ku rreshkrume. Mm-hmm. Dhe flet për historinë informale të viteve 20. Që nuk është shkruar. Kjo më kujtua më pas, nuk është si ishte libri si filles, por duke qenë se kam lexuar librin, mund ta kem pasur kështu në mendje, në vetdije. Dhe është qëllimi për të thënë atë që quhet histori ku rreshkrume në historiografinë e shtetit shqiptar. Dhe temat që kemi trajtuar aty kanë qenë në kuadër të kësaj. Mm-hmm. Se këtu na i kanë formatizuar ngjarjet dhe personazhet dhe na thon ky ka qenë kështu. Dhe rishikimi i historisë është një çështje shumë e nxehtë që është diskutuar gjatë, por që nuk është marr, le të themi, përsipër, nuk është marr përsipër. Shko, po bëhet një rishkrim tek Akademia e Shkencave. Po, dhe është një mision që duhet si do të dalë sepse këtu ka implikime shumë forta politike tek historia. Po, qartë. Nuk jau dorëzojnë historianëve dhe shkencarëve që të merren me kriterin historik, pra ta trajtojnë historinë me kriterin historik objektiv, por duan patjetër ata ta politizojnë si gjithmonë. Po, ta politizojnë me arsyen, me qëllimin për të marrë legitimitet nga historia. Mm-hmm. Pra duan ta thonë që një pjesë janë tradhtar, një pjesë janë heroj, dhe të kenë si ikona feje ata personazhet. Dhe të kenë edhe ikona të tjera antifeje, personazhe që nuk i duan. Dhe menduam që ta marrim dhe ta kalojmë në ekran në bisedën që bëjmë, sigurisht jo në mënyrën se si e zhvillojmë kafe, por në mënyrë pak më strikt, të dokumentuar, më të kolauduar, po themi.
dhe shpresoj që do dalë diçka e mirë. Nuk kam ndërmend të fokusohem te kjo historia e Partizan Ballist u quan katër pleq quajtur me pushk. Po, se zakonisht veç liruan. Po, zakonisht ne kemi historinë kështu. Mm-hmm. Ngritën kaq pleq. Po, është vërtet. Qeta ti, qeta ti, Partizan Ballist dhe mbytet historia këtu. Ka histori shumë gjerë. Pra këtë javë, kismet, dua të marrë një profesoresh për pazaret. Jo për pazaret. Për tregjet, po, pra, tregjet po, ekonomike, pazaret, po. Pazaret në Ballkan dhe në tregat shqiptare, pra pazari i vjetër i Tiranës, pazari i Krujës, pazari i Prizrenit, i Gjakovës, ka dikush një studim të mirë për këtë pjesë. Dua të marr historinë e bektashizmit në Shqipëri, se njerëzit thonë janë musliman, si janë musliman. Është degë islamit apo jo? Është tarikat sufi. Tarikat suni quhet, se thash sufi. Dhe t'ua shpjegosh njerëzve në një mënyrë që të ngelet aty dhe ta kenë, s'po them referencë, është diçka e madhe për të referencë, po dëshmi. Ta kenë si tip leksioni orientim, të vogël, orientues dhe e thash këtë për të thënë që ka tema historike për te kësaj historisë së luftës me herojtë dhe tantar, pra historia e makinave qepse, po them historia e centralit elektrik, si u ndriçua për herë të parë Tirana, elektrifikimi pra, dhe i gjithë vendit, po. Pra këto janë morëm disa tema historike, pra mësuesit e parë, shkollat e para, institutet e para. Kjo shkollat e para do vlente shumë sepse banka e parë, has gjithmonë si po. Banka ndërtuan banka, pra se histori është dhe sistemi financiar. Patjetër. Teatrot e para ose ato që quheshin vatra kulture, parat, pra ka histori shumë edhe për te kësaj luftës me partizanët. Që zbardhin një copëz Shqipërie. Po, historia është gjitha. Pra është gjithë çfarë ka ndodhur, në kuptimin çfarë ka ndodhur e rëndësishme. Si është ndërtuar shteti? Po, çfarë ka ndodhur e rëndësishme, se historia e trupës baletit, për shembull, historia e orkestrës. Pra mund të marrësh dhe trajtosh tema të cilat mbeten, jo domosdoshmërisht trajtosh tema lufte. Kush u vras, si u vra me atentat, okay, dakord, janë të rëndësishme dhe këto, por kam menduar që ta zgjeroj këtë sferën e temave historike deri edhe tek ndoshta po them pa rrezikuar showbizi për historitë e këngëtarëve dhe artistëve të nderuar. Si ka qenë dikur të pasuroj jetën e artistëve, si është sot? Çfarë po, çfarë kish, çfarë të përbënte atëherë artist, çfarë prodhon sot? Të kjo, historitë personale të njerëzve, historitë të përsekutuarve politik, historitë të ushtarakëve, historitë ka larmishmërit pafund me le të themi, ndodhi jetë. Ka tema, po duash dhe po të jesh i kujdesshëm. Po. Normalisht nuk pritet që të ketë një boom shikimesh sepse kuptohet. Edhe historia ka atë audiencën, audiencën e vet. Por sa kohë që nuk përbën skandal, nuk do të kesh nuk do të kesh shikime kështu. Megjithatë është të thash, është gazetari cilësore, është gazetari që ndikon dhe që sjell vlera dhe pastaj i mbetet publikut kush ka interes për ta parë dhe kush jo, por është çështje produkti, varet për kë do të shesësh. Qartë. Pra, do të shesësh për një audiencë. Kujt drejtohesh? Kujt audiencë? Do të drejtohesh një audiencë për 50.000 ose 100.000 vetësh, dakord? Punon për këtë audiencë. Asnjëherë nuk mund t'ju drejtohesh të gjithëve. E drejtë. Nuk mund të jesh i të gjithëve. Pëlqyeshëm për gjithë. Nuk mund të jesh i gjithëve. Kjo është jeta.